Kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Malësisë së Madhe Anton Kokaj ka zhvilluar një tur takimesh në komunën e Ekelmendit. Fillimisht Kokaj është ndalur në qendrën e Tamares, ku ka bashkëbiseduar me banorët të kësaj zone, nga ku ka marrë përkraje për fitore të thellë me 21 qershor. Si Parti Demokratike do të dalë shumë fatkeqësor. Edhe do të ketë një fitore të padiskutueshme të shkëlqyer, ashtu siç e ka pas zgjedhja, ashtu siç e ka marrë deputeti i zonës tonë. Edhe jam i binën Cilla Marsia Molle do të bashkohet me vlerat e Partisë Demokratike të kandidatit ton për zgjedhjet e 21 qershorit. Unë jam shumë e kënaqur dhe shumë e lumtur që takon me kënd përsëri këtu për me ndihmuar sa të pakën fushatën e fitores tonë të Partisë Demokratike. Megjithëse kryefjala e fjalës ishte rruga e Kelmenit. Dhe ne nuk kem gojë me fol, nëse na nuk jemi vërtet antar të Partisë Demokratike, mbështetës të fortë të Partisë Demokratike dhe kryesisht të kandidatit që është i fituar i zotit Anton Kokaj. Burgu, Gjoba, dikin kush donë, mand kush përgjësia, zban thire, këthejnë një qatë për qatë, besoj që Kelmeni dhe Malësia e Madhe ka me i marrë të vlera në kjo se fiton një këj burri. Kush do të kenë bot, unë vëtoj përshma për partijin në mërdike, plus për harë kë Anton Kokaj, e gëzoft enin edhe punë një shala, sa Anton kom përveti për vatin, unë thëmë bëherë, të tonë që në e bjëllë këto, mëse pas i komisionëve të imi të sakt, e njësë besushim, është këtë kjo mirë e këtë këpunë. Dhe të vëtë pas e bëha hire se këtë menështë, përsa i fituëm shumë kaj. Krye komunare i Kelmendit, Gjeto Dukaj, ka theksuar se Anton Kokaj është garancia për vazhdimin e projekteve për komunën e Kelmendit. Antoni, si kryetar i jashtëm i bashkis, është garancia që na me i vazhdu këtë punë. Është garancia, sepse Antoni ka prioritet Kelmenin. Për të kisha dasht që përkrahim këtë moment për Antonin ta kishim edhe më të madhe se 2011, edhe më të madhe se 2013. Ndërkohë drejtuesit e Partisë Demokratike si dhe deputeti kësaj force politike në rrethin e Malësisë së Madhe, Gjovalin Bxhetaj, ka kërkuar mbështetjen e Kelmendit me datë 21 qershor, jo vetëm për kandidatin Kokaj, por edhe për Partinë Demokratike. Një vot kundër secilit edhe mos dënjoni di garsitin dhe atë në të pësës, se përbomi ka pësën kaha, thotë, mas në mëti dehu në këtë. Ja për një herë një shuplakë dhe i shqilën, si thotë ej, që ja për në ti, kërëministët pa përgjeqëm. Nuk e kuptoj se si një njëri nga Tamara, sot, ku gjithmonë tuk a kenë kërkesa kërësën rruga, si mund votojnë me turp malë, sa do ekstremist socialistit i jep votën kundër Partisë Demokratike. Prandaj ju baj thirrje. Me zënë këto, gjithë Tamara, Kelmeni sidomos, do të votojnë Anton Kokën si kandidat dhe Partinë Demokratike që t'ia shkurtojmë jetën kësaj qeverie të poshtër. Ne kemi drejt mos an tjerëve nëse ne i kanë binin tonë, po kanë drejt me i binë edhe të tjerë që ne po luftojmë për një njerëz që besojmë te ky. Po luftojmë një njerëz që ka dhënë prova që edhe besimin s'na shkon dëm. Din që besimin tonë ato që premton me qua dhe me realizua. Po kjo ka rëndësi në që ose ne i morim me vete prej këtu, dalim edhe takohona me njërzit ton edhe i transmitojmë pastar ato. Vetër më atëherë fitojmë. Në që ose gjithna qajera këtu, e me gjitha ta që besojnë të ju, ne luftojmë këtë 20 ditë. Kandidati Kokaj ka bërë të ditur edhe investimet në sektoret ku do të ndërhyet pas fitores e 21 qershorit. Ka ta marja problemet e veta. Uj, lë rruga janë prioritetet e mijat parat. Para ma është edhe forma organizimit punësimit. Vlerë aktiva në të rritët. Njerëzit do vinë, nuk do jenë vetëm Tamara si do jetojnë tu, do vinë edhe tjertë prej poshtë. Ashtu si shkojnë gjithë botën, kjo është vlerë e turizmit. Më pas, Kokaj ka zhvilluar një takim me banorët e zonës e Dobrijes, në fshatin Selc, ku është njohur me mënyrat e manipulimit gjatë zgjedhjeve të kaluara nga deputeti i majt në këtë zonë. Ne jem PD-s, edhe asë një dojë partijës në këtë anë ma favorës e PD-ja. Unë kam qef janë voci dhe na te fitojmë të në zbashkut, që tjetë e drejta. Por kam hapë më shumë shkojnë e votë. Pavlini ka ble kërësërt, nuk ka ble ne, e në kem basi në kam vantirë. Një ndales kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Malësisë së Madhe, Anton Kokaj, e ka bërë edhe në lagjën e Gjenovicit, ku edhe këtu banorët i kanë kërkuar që me 21 qershor, Partia Demokratike të mbroj votën e lirë të banorëve të këtyre zonave. Inshallah ta prinë Zoti morë e vazhdan rrugën e drejtësisë për popullin shqiptar. Do më luhë në të gjithë si do më stritë ma shumë se ka në shokë e shesni e zake e laba kush në mundet dhe të përkrahim pa që me jetë. Vetëm i gjak e mi përësi, tjetë në të vëmenë shumë se në qo se ka vodat lirat nërshme në Shqipni,
do fitosh. Por në që se mu ajo hilja, blemja, gjana, djetëm me pas kujdes se për nërë nuk fitoj. Nga Selca, Anton Kokaj ka siguruar banorët e Malësisë së Madhe, sa askush nuk mund të prek, apo manipuloj votën e lirë të 21 qërshorit. Po ju them një diqa që ata nuk kanë asë një shansë me shku në men, me tentu me na marë votë, pakte një këtë të dimë të tonë bashkë. Lenje që pretendojnë disa levat vogla, që s'kanë asë i lojnë ndikimit asë në këtë vendë. Ata s'kanë asë edhe një shansë me menua se munën me marë votë. Këtë ju garantoj që asë ju shkënë e përmenë. Pra, ne kërkojmë zjedhje dhe kërkojmë nërshmëri, zjedhje të lira, koreksime një anë i tjetërin, se jemi vlazën një rritë këto. Komuna e Kelmendit është një nga zonat më të përndjekura gjatë regjimit komunist, ndërsa gjatë dy viteve të fundit, qeveria nuk ka kryer asnjë investim.